Pse keni bërë luftë? Kush po provokon për këtë luftë? Për këtë luftë, shqiptarët s'kanë provoku asnjë luftë. Nuk e kanë provoku luftën me Serb 1878, nuk e kanë provoku luftën 1912, nuk e kanë provoku luftën asin 41-shën luftën e dytë botnore. Luftën e parë kanë provoku Serb me vrasjen e Franz Ferdinandit në lufta e parë botnore. Serb e kanë provoku në Sarajevo. E kanë vrarë Franz Ferdinandin, edhe aty nisin tani hapat e luftës parë botnore, më njëherë mas luftave ballkanike. Shqiptarët se kanë provoku as luftën e fundit, këtë luftën 1998-99. Nuk kanë shku në Serbi me provoku, kur kanë. Shqiptarët kanë qenë Adem Jashari në shtëpinë e vetë. Nuk ka shku në Serbi. Po, krejt familja Jashari kisha plagosur në shtëpia, apo? 5.000 forca serbe e kanë rrethku një familje. Në shtëpia? Në shtëpi vetëm. Prandaj, a unë provokim kë? A unë provokim kur e sulmon Serbin. Kë nuk është provokim. Mirë po, provokima vetë qenja e shqiptarëve. Sepse, këtu ka elaborate. Në elaboratin e pregaditun të Vasat Çubrilovicit, të Ilia Garashaninit, ata thrasin në vrasjen edhe në pastrimin etnik të shqiptarëve nga këto territore. Vasa Çubrilovic e ka dokumentin këtu, në këtë libër, i cili thot: shkatrimi i popullit shqiptar do thot ekzistenca e popullit serb. Prandaj këtë popull duhet ta zhbojmë. Dhe atë elaborat e ka aprovu në kuvendin gjithë serb në vitin 1938. Dhe në bazën e qati elaborati kanë bërë marrëveshje me Turqi, konvent. Dhe në bazë konventës janë pregadit me i përzan gjithë shqiptarët me qu në Turqi, me pasu këtë territor, me dhunë. Po kjo ka vazhdu të një në gjitha etapat e historisë, ka vazhdu me Akademin e Shkencave Sërbis me Dobrisa Qothiqin, i cili ka vdek vitin 2014. Baba i akademik. Edhe ky Vasa Çubrilovici ka qenë akademik. Që ky Vasa Çubrilovici ka qenë edhe drejtor i Institutit Ballkanik në Beograd. Mirë, po është interesant në kohën, në gjitha kohëna, ky është në muajet e pushtetit. Edhe mas luftës dytë botnore është në muajet e pushtetit. Mënyrë që problemi është pak ma thellë te propaganda e zezë. Gjithmonë shqiptarët kur mësohet në përshkolla, që shqiptarët i kemë anëmiq nga fëmija e veçel, që shqiptarët jenë në bishta, që shqiptarët do të me përzon, që largimi tyne do të thotë eksistenca jonë, që ata janë të parahatshëm, ata na bojnë kështu, gjithmonë mbështjellën me propagandën e zezë. Kjo propagandë e zezë mjerisht është fry edhe nxit edhe nga kisha ortodokse serbe. Prandaj për këto që po flas, për këto unë ku më grumullu, një 287 dokumente, prej tyne i kom zirë një 80 dokumente dhe i kom dokumente sekrete serbe, të ushtërisë, të policisë, të kishës ortodokse, të politikës lidhur me dhunën që kanë ushtru mbi shqiptarët dhe ndaj shqiptarëve gjatë luftës së fundit në Kosovë. Dokumenti është origjinal, originalet janë në tribunalin e Hagës, ndërkaq ato në pa ekivoke, në të qiltërt, të sakt japin shpjegime se çka kanë planifikuar Serbët. Nëse mund po pyet, a e dini se në propagandën serbe thuhet se para shekullit të 16 nuk ka xhami apo kisha shqiptare, edhe vetëm kishat e vjetër serbe. A është kjo vërtet? A kanë pasur shqiptarët kishat e tyre në mesjete para shekullit të 13? Po si s'kanë pas. Regjistrimi i parë gjithë përfshirës turk në teritorin e Kosovës është bërë edhe para vitit 1455. Në atë regjistrim janë regjistru të gjitha shtëpit, janë regjistru emrat e krye familjarëve, edhe është regjistru pasunia, ati i thojnë turqit regjistrimi katastral, që prej ati regjistrimi me qitë taksën, dhe në atë regjistrim
nuk mund të thuhet se këtu janë kon kishat tona, Pjetër Bogdani, ai ka luftu kundër turqëve, Pjetër Bogdani ka kishën, këtu te kisha e kanë rroku, kanë hit turqit këtu, e kanë hik edhe vorrin e kanë hub, të Perëndoria Osmane. Fshati jam është fshat që në atë regjistrimin gjithë përfshirës turk është fshat krejt me popullsi ortodokse, që nuk kanë folë gjuhën sërbe, po e kanë folë gjuhën shqipe, këtë gjuhë. Dhe ai vend banimi ku unë jetoj, ku kam lind në realitet, 7 kisha rreth e përqark është veni kishave. Plot kisha, s'ka pas xhami, asnjë xhami, po ka pas kisha. Kisha që janë has shqiptare. Kisha ortodokse shqiptare, se dihet ortodoksia në atë kohë e ka pas qendrën në Konstantinopoj. Konstantini është themeluesi Konstantinopojës. Konstantini është i lirë, është mret i lirë që ka themelu Konstantinopojën. Edhe lidhja e ortodoksisë lidhet me Konstantinin, lidhet edhe feja katolike. Prandaj këto janë absurditetet sërbe që pjella e kishës ruse ortodokse përmes kishës sërbe, secilin ortodoks pastaj që koni besimit ortodoks nuk e kalon me hin kish atje nëse nuk e flet serbisht. Ata që hin kish do të më fol serbisht. Prandaj kështu na kanë mohu, kështu na kanë rruar edhe identitetin tonë. Unë e di që gjatë kohës dinastisë Nemanjićve u bë regjistrim i popullisë dhe u përfshin edhe shqiptarët, shumë shqiptarët. E këtu kështë problem, sepse serbët kishën ortodokse, shqiptarët katolike. Po. Edhe kisha katolike i ka pengu sërt. Po. Kështu që kemi rastin e vrasjes edhe të predikuesve preferime katolik në rrafshën e Dugazinit. Pastaj ekzekutimin e tyre, pastaj vrasjen e katolikëve edhe dërgimin e kufomave tyre në xhami. Lloj forma perfiditetit të dhunës ekstreme kanë ushtruar mbi popullin tonë. Sepse baza e kësaj dhune është në programet nacionale sërbe për shfarosjen e popujve, jo veç popullit shqiptar, po e popujve tjerë në veçanti flasin për shqiptar, në veçanti e thekson shqiptar ti përdon. Sepse ekzistenca e tyne do të thotë mos ekzistencë e popullit sërb. Edhe pse s'është çështu. Na kemi provu bashkëjetesën dhe sot e provojmë për ditë. Për ditë sot provohet bashkëjetesa, edhe politike, edhe njerëzore, edhe ekonomike, edhe në gjitha format, mirë po diktati Beogradit edhe Vučići, që është i kompit Miloševićit, Vučići është i kompit Miloševićit, i ati kompi dhe me atë doktrin e vazhdon. Politika e Vučićit bashkë me politikën ruse, në njëjtat valë veprojnë Kosovën me paraqit si shtet jo funksional, pastaj Kosovën me paraqit si shtet kriminal, pastaj UÇK-n si pjesë kriminale, pastaj veprimin nuk ekzistojnë masakra në Kosovë, po kemi ata kanë vetën. Këto sene janë të pajustifikueshme. 1432 fëmijë i ka vrarë Serbia në Kosovë. Kjo është statistika? Kjo është statistikë, këto janë fakte. Po edhe kjo që ushtri çlimtar Kosovë është organizata terroriste, kjo është edhe propaganda e zezë, apo? Kjo është propaganda e zezë e Serbisë, sepse UÇK-ja ka pas mundësi me ekzekutu fëmijë, me vra fëmijë, me bon 100.000 të zeza nuk i ka bon. Me dhënu femra sërbe, nuk e ka bon. Ne kemi për 20.000 nana dhe motra dhënume për ushtrisë të rregullt të Serbisë për policisë rregullt.